Mitet e ngritura mbi imunitetin e shqiptarëve ndaj koronavirusit ran, ndonse virusi kishte depërtuar në Shqipëri prej muajit shkurt të pacientët e parë, u regjistruan në mbylljet e javës së parë të marsit e pas fillimit të vakët, qeveria nisi një përshkallëzim të aksionit të saj për menaxhimin e situatës. Ndryshimi beft u vure sidomos nga komunikimi kryeministrit, ai që pak javë më parë cilësonte virusin si diçka të përafërt me gripin sezonal, pas ditën e së martës ndryshoi komplet regjistër komunikimi. Nga goja e tij dolën fjalët izolim, gjob, burg, luft, ushtri, një nervozizëm që ka burime të ndryshme me rrënjë të thella, me përgjegjësitë që i ngarkohen ati që qeverisi vetëm, si kurse është frika se situata mund t'i shpëtoj nga kontroli me pasoja të rënda për vendin. Pa aq perceptues se për tensionin në rritje të ramës është vedia se mos marrja në kohë të masave, kur të gjithë faktorit e përgjegjshëm politik dhe shoqëror i kërkonin përgatitje serioze për ardhjën e pashmangshme të pandemisë edhe në vendin ton, mund t'i krijoj kosto të larta politike. Dikuas ishte edhe denoncimi i Partisë Demokratike si fillim nëpërmjet sekretarit të përgjithshëm dhe më vonë nëpërmjet kreut të saj, i skandalit të 1.2 milion maskave të skaduara, i cili vuri në pa një papërgjegjshmëri të frikshme drejt gjithë atyre që i kanë përdorur, apo do t'i përdorin me idenë si janë të mbrojtur, duke i ekspozuar edhe më shumë ndaj rrezikut. Por me siguri edhe arsyeja më e fortë për botë kuptimin e ramës se çka e nervozon më shumë është frika nga izolimi. Jo izolimi i shqiptarëve apo i Shqipërisë, por izolimi që po poson ai dhe përpasoi edhe propaganda e tij. Në ditët në vijim kur rrjetet sociale do jenë vetmja dritare për qytetarët e mbyllur në shtëpi, rama do ta ketë të pamundur për të kontrolluar të gjitha kanalet e informacionit apo për të prodhuar monopolin e komunikimit që prodhoi pas Tërmetit. Do ta ketë gjithashtu të pamundur të dhurojë të njëjtin spektakël që prodhonte kur përdorte çdo gjë, njerëz apo kafsh, vetëm për të prodhuar lajme që mbanin vëmendjen te ai dhe jo te situata reale. Ndryshe nga ato ditë, kur me komunikimin hoqi vëmendjen nga përgjegjësitë me të cilat ishte ngarkuar Partia Shtet pas Tërmetit të 21 shtatorit, sidomos në zonën e Thumanës, si edhe nga mungesa përgatitjes për të përballuar me një emergjencë të atij lloji. Këtë herë është i kyçur, nuk del dot të performoj, të përqafoj tiputh apo taputhin, por do të jetë i mbyllur në ekranin e tij me një skenografi të limituar dhe me një numër të kufizuar figurantësh. Aty do mund të sokollindej kundërshtarve politik dhe mediave, madje më shumë gjas, edhe do t'i kërcënoj, por nuk do mund të prodhoj sasinë e nevojshme të propagandës për të fshehur skandalet që situata të tilla ekspozojnë. Paradoksalisht ky virus i përbotshëm i cili godet sistemet imunitare të dobta rrezikon më shumë qeverinë sesa shqiptarët, sepse i dobët është sistemi imunitar i qeverisë aktuale, i dërmuar nga korrupsioni që sipas raportit të Departamentit Amerikan të Shtetit për vitin 2019 është i kundërndodhur. Në të gjitha degët përfshi institucionet lokale, një korrupsion që shkatëron aftësinë për të përgjigjur sfidave ekonomike, organizative dhe administrative që koronavirusi përcakton. Andaj, Rama ndihet i kërcënuar dhe sulmon kundërshtarin politik, që ndryshe nga rasti i Tërmetit, nuk i ofroi asnjë armë pushim. Sepse ndryshe nga Tërmeti, jetët për të shpëtuar nuk duhen nxjerr nga rrënojat, por duhen mbrojtur nga rrënojat e një qeverie që e ka pajisur shtetasit e saj me maska që krijojnë iluzionin e shpëtimit, duke rritur kësodore rrezikun e ekspozimit. Pas një ide, madje më shumë ide të rrëmbyera nga propozimet e Lulzimbashës, shpreson në imponimin e një fryme apolitike, pra të një gjendje në të cilën të ketë mundësi të shpëtoj dështimeve të qeverisjes nëpërmjet neutralizimit të debatit dhe më vonë elektoralizmit në favor të tij të rezultatit. Megjithatë, nga qasja e opozitës dhe grumbullimi pakënaqësive qytetare rreth qeverisë, duket se kjo pandemi do jetë një proces shërimi, jo vetëm shëndetësor, gjatë të cilit nuk do merren masa vetëm për COVID-19, por për një tjetër virus të urryer nga shqiptarët, ai korrupsionit me maska të skaduara.